Ka data që në ndërim të brezave ndryshen dhe vlerësimin. Ka data që nuk ndryshen ka e kur. I tillë është edhe 7 prilli. 7 prilli vitin 1939, një datë zezë për historinë e Shqipërisë dhe për Europën. Vendi vetëm në kontinent që u pushtua para se të fillonte lufta e dytë botërore. Ishte era e parë që Shqipërisë, shteti më i ri në Europë, i shpalli zyrtarisht luftë dhe akti i gjendjes së luftës përmbylli me pushtimin e saj. Fati i Shqipërisë paralajmëri fatin e kontinentit. Rendi botëror i vendosur në paqen e Versailles kishte dështuar. Kjo paqe rezultoi më fat shkurtër në historinë. Prandaj 7 prilli është një datë prove e krenarie, sepse në këtë vend antifashizmi u manifestua disa vite para se të themelohej Karta e Antifashizmit, Karta e Atlantikut, Karta e Aleancës së Madhe. Ne na duhet të dëshmojmë para së ardhmes ato që dimë për të shkuar, qoftë kjo e largët apo e afërm, duke ndërlidhur kohët dhe duke i kthyer shenjat e kujtesës në via që shohin nga e ardhmja. Sot është dita që të kujtojmë që qendresa e shqiptarëve e 7 prillit, antifashizmi i këtij populli, e fituan vlerën e tyre kombëtare e ndërkombëtare, që kur Shqipëria u radhit në kraun e aleatëve fitimtar. Le të bashkojmë sot, 78 vite pas kësaj dite nostalgjie për brezin e protagonizmit antifashist, vetë dijen tonë kritike për të shkuarën, zotësinë dhe reflektimin historik, qytetarinë dhe vlerat tona të lartësinë dinjitar të vetvetes në luftë dhe në paqe, në shtetbërje dhe në shtetmbrojtje, në promovimin e kodit të identitetit shqiptar dhe në europeanizimin e mënyrës së menduarit, të jetuarit, të qeverisjes, të modelimit të shtetit së drejtës.